Vrasësit e teknikut të kondicionerit Indrit Çelaj nuk po gjenden. Policia kontrolloi gjatë orëve të natës banesën e Xhaxhait të Griseldo dhe Alban Kusit në fshatin Allgjat për pas sukses. Sipas burimeve pranë shtëpisë së Lulzim Kusit në periferi të kryeqytetit ku nuk banon askush, është gjetur një Kalashnikov. Arma nuk përkon me atë të krimit, pasi 26 vjeçari u qellua me pistolet në vilën ku po punonte për vendosjen e kondicionerëve. Uniformat blu dyshonin se vëllezërit Kusi ishin fshehur prej 22 gushtit në këtë zonë, ndërsa kontrole janë bërë edhe në banesa të tjera. Ndërkohë, këtë të premte, gjykata e apelit la në fuqi masën e sigurisë arrest në burg për babain e tyre Bujar Kusi, i cili akuzohet për veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Të pandryshuara u lan masat edhe për tre të ndaluarit e tjerë që akuzohen për moskallëzim krimi, ndërsa avokati Bujar Kusit thot për Vision Plus se do të ankimoj këtë vendim. I vetmi dyshim ishte që Bujar Kusi, babai i njërit nga djemt që dyshohet për veprën, mund të ketë fshehur ndonjë provë në lidhje me ngjarjen, por ne paraqitëm disa akte shkresore mjaft qarta, siç ishin dokumenta bankare, cilët provohet që Bujar në ato momente nuk ka qenë në banesën ku ndodhi, në vilën ku ndodhi ngjarja, por pasoi që vendimi ishte i padrejtë. Burime nga policia e Tiranës bëjnë me dije se ka dyshime të forta se vëllezërit Griseldo dhe Albano Kusi, me të shkuar të rënd kriminale, janë larguar ilegalisht drejt Greqisë. Tekniku i kondicionerit u qellua për vdekje pas një debati gjatë punës, ndërsa vrasja u tentua të mbulohej fillimisht si aksident e më pas të manipulohej autorësia. Por rrëfimin e polici i Lorenz Veliaj, të cilit ju kërkuan deri, zbuloi skenarin e vrasjes që tronditi opinionin publik.